jo çdo sofër ka nevojë për luks. Mjafton buka e sapo pjekur, perimet e freskëta të kopshtit dhe dashuria me të cilën ti ato i gatuan. Kur buka piqet në shtëpi dhe perimet vinë nga kopshti, çdo kafshat është një bekim për jetën. Po çfarë kemi përgatitur sot, të thoni ju? Me këto perime që na ndodhen në kopësht, kemi sajuar një tavë shumë të thjeshtë dhe shumë të shijshme. Kur bëj gatime të tilla, të them të drejtën, kam shumë nostalgji sepse më çojnë shumë kohë mbrapa në fëmijërinë time, kur nëna përgatiste gjellë verore me ato perime që i ndodheshin në kopësht. Për përgatitjen e kësaj recete, fillimisht do lajm bishtajat, i pastrojmë pak nga maja dhe fundi dhe i këpusim në pjesë të vogla siç e shikoni dhe në video. Qërojmë patatet, pastrojmë qepën dhe e presim në kubik të vegjël. Kur t'i kemi të gjithë përbërësit gati, fillojmë me përgatitjen e gjellës. Mishin do ta skuqim pak dhe tek digani ku do skuqim mishin, do hedhim për të fërguar edhe bishtajat. Bishtajat fërgohen 5 deri në 7 minuta, sa të marrin pak ngjyrë dhe të zbuten. Kur t'i kemi gati, i hedhim tek tava dhe aty do skuqim qepën. Te qepa klipën e shtojmë që në fillim. Kjo bën që qepa të skuqet ngadalë me lëngun e vet dhe sapo të jetë zverdhur pak, do shtojmë aty edhe patatet. I kaurdisim paksa derisa të kenë marrë këtë ngjyrën e bukur dhe kur t'i kemi gati, shtojmë domatet e freskëta. Domatet i japin kësaj gjelle shijen dhe aromën e verës. Do ta rregullojmë me krip, piper të zi, i gatuajmë në digan për 3 deri në 5 minuta dhe më pas e shtojmë tek tava. Shplarja e diganit më ka mbetur zakon nga mamaja. Ajo më thoshte gjithmonë, duhet shplar digani se aty kanë mbetur të gjitha shijet e perimeve. I hedhim dhe pak rigon dhe e vendosim në furrë në 180 gradë për 35 deri në 40 minuta. Dhe tani nuk na mbetet gjë tjetër veç se ta shijojmë nga kopshti në sofër me shumë dashuri dhe nostalgji për kohën e fëmijërisë. Ju përshëndes.